Në Kosovë, masat kufizuese për parandalimin e përhapjes së koronavirusit kanë shkurtuar edhe punën e gjykatave të cilat trajtojnë vetëm rastet urgjente, duke bërë që të rritet numri i lëndëve të patrajtuara. Kryetari i Gjykatës Supreme të Kosovës Enver Peci në një bisedë për Zërin e Amerikës thotë se pandemia ka pamundësuar punën normale, prandaj janë vënë në përpjekje për të gjetur zgjidhje për rastet e pashmangshme. Normal që si kryetari i gjykatës për shkak të situatës krijuar, ndoshta nuk kam qenë edhe në gjendje me ju thonë që duhet marrë me punu gjithsesi. Mirë po, në bazë vendimit të Këshillit Gjyqësor të Kosovës, ne veçim organizuar në kuptimin e caktimit të zyrtarëve emergjente, që uja ashtu, për kryerjen e punëve emergjente, lëndëve që kanë qenë me paraburgim, lëndë familje, e raste tjera të ngjashme. Mirë po, njëtën kohë, me qenë se specifikat e punës, Gjykatës Supreme janë kolegje, pa pjesëmarrjen e palëve. Ne kemi shfrytzuar këtë situatë dhe gjyqtarët me vullnetin e tyre kanë treguar që edhe në këtë gjendje janë angazhuar edhe në shtëpi. Por marrja e materialeve në shtëpi nga gjyqtarët dhe prokurorët nuk është praktikë mire punës, thotë Ehat Miftaraj nga Instituti i Kosovës për Drejtësi. Padyshim që si Instituti i Kosovës për Drejtësi nuk mund të kuptojmë dhe nuk mund të përkrahim asnjëherë idenë që qytetarët dhe prokurorët i marrin rastet në shtëpi, pasi që një gjë e tillë, pse paku në publik, mund të jepet perceptimi se qytetarët dhe prokurorët mund t'i keq përdorin këtë, apo mund të informata lidhur me këtë raste mund të dalin, domethënë nga zyra tyre, nga vendet ku i mbajnë këto lëndë. Kryetari i Gjykatës Supreme të Kosovës Enver Peci thotë se kjo është një praktikë e imponuar nga rrethanat. Gjyqtari është përgjegjës për lëndën në momentin kur ngarkohet. Nëse është i pandërgjeshëm, gjyqtari mundet me zhdukët edhe në punë, me i azgjasu, apo me i... Kështu që nuk besoj që mbi zotrona e logjika, se pse gjyqtari mundet me marrë një pjesë të rastit, me pregadit në shpe, ekziston rreziku me i azgjasu provat apo diçka. Zoti Miftaraj thotë se është koha që gjykatat t'i kthehen punës dhe të mos lejojnë grumbullimin e lëndëve të pasgjidhura. Me vetë faktin që shumë qytetar kanë probleme me afate, kanë probleme me faktin që rastet e tyre presin me vite ndonjëherë me tegada, unë besoj që është koha e fundit që muaj i maj të marrë një vendim nga Këshilli Gjyqësor, Këshilli Kryetari i Kosovës që të fillojnë me hapjen graduale të gjykatave, nuk tha me kapacitetin ndoshta 100%. Për rastet të cilat gjyqtarët, prokurorët, për shembull, mund të punojnë pa pasur nevojë të ftojnë palë, sigurisht që këto raste duhet të trajtojnë me prioritet në mënyrë që të ndikojnë në uljen e rasteve të cilat edhe ashtu janë të shumta në sistemin gjyqësor të Kosovës. Behar Ejupi nga Oda e Avokatëve të Kosovës thotë se mos funksionimi i zakonshëm i gjykatave ka prekur në mas të madhe edhe punën e avokatëve. Nëse krijohen kushtet dhe jepet mundësia, atëherë do të veprojmë me një ngoti të posaçme për vetë faktin që edhe të qytetarë të dalim sa më mirë që të mos bëhen shkelje të lirive të drejtave të tyre, edhe avokatët të i kthehen normalitetit, të ndërprehen masat e paraburgimit të shqyrtohet për gjitha ato masat të cilët mund të ndryshohen. Me gjitha të, ai pret që në fillim të muajit qershor do të ketë një vendim të ri që lejon rikthimin e punës normale, por me masat të shtuara të kujdesit. Dhe të edhe këto Këshilli Gjyqësor konsiderojmë se ka vepruar konform asaj se si është marrë vendimin nga Ministria e Shëndetësisë, mirë po mbesim me shpresë që gjatë komunikimit që kemi pasur që në javën e ardhshme do të filloj mbajtja e seancave, duke respektuar të gjitha masat që janë që mund të ketë edhe përjashtim të publikut. Që nga përfundimi i luftës, sistemi i drejtësisë në vend ka mbetur një nga fushat më të kritikuara me problemet si lufta kundër krimit organizuar dhe korrupsionit, perceptimi i keq i qytetarëve ndaj këtij sistemi, si dhe numri i madh i lëndëve të pasgjidhura. Të tilla duket se do të ketë më shumë pas pandemisë. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.